Sasia hashashi që parashikohet të grumbullohet këtë vit në fshatin Lazarat, llogaritet që t'i kaloi 60 milion euro. Shifra duket e egzageruar, por banor të fshatit thonë se këtë herë është mbjell si asnjëherë tjetër, madje në mënyrë më të organizuar. Një reportazh I gazetës shqiptare dëshmon qartë se pavarësisht takimeve të shumta që organizuan gjatë muajve të pranverës drejtuesit e pushtetit vendor me titullarët më të lartë të policisë së shtetit në Lazarat, situata në vend që të përmirësohej është keqësuar. Siç e shikoni edhe në pamje, parcelat të tëra janë mbjell me kanabis. Ndërkohë që banorët e zonës, automjete nga më të ndryshmet I kanë kthyer në autobote artizanate për të vaditur kanabisin, e rëndësishme për ta është kapaciteti ujit që mund të mbajnë këto automjete. Ndërkohë që pranë çdo lavazhi sheh automjete të tilla që presin të furnizohen me ujë. Aksioni para dy javëve I forcave rendore I kryer në lagjen Kordhoc për asgjësimin e 8200 rrënjëve kanabis dëshmoi se çfarë po ndodh me të vërtetë në këtë zonë. Që edhe këtë verë do të jetë totalisht jashtë kontrollit të shtetit dhe ligjit. Dëmi I shkaktuar kultivuesve të hashashit në Kordhoc nga aksioni Reneas llogaritet në afro 4 milion euro, por asnjë nga pronarët e hashashit nuk u arrestua, pavarësisht faktit se aksioni u krye në orët e para të mëngjesit. Çuditërisht, në 40 banesat e kontrolluara nga policia nuk u gjet askush. Nuk dihet nga e kishin marrë vesh banorët e Kordhocës orarin kur do të kryej aksioni, por fakti që askush nuk u arrestua dëshmon qartë se informacioni ka rrjedhur nga radhët e policisë. Ngjarja që ndodhi 4 javë më parë kur një helikopter turistik që po kalonte në luginën e Drinës u qellua me breshëri armësh nga persona të armatosur në Lazarat ishte paralajmërimi për ato që po ndodhte në fshatin rrëz malit të Sopotit. Menjëherë pas atij incidenti, policia e Gjirokastrës u mundua të justifikohej duke mohuar faktin se një ngjarje e tillë kishte ndodhur, madje se nuk kishte patur fare të shtëna. Breshëritë e armëve nga periferia e Lazaratit u dëgjuan sërish gjatë aksionit anti-kanabis të Reneas në lagjen Kordhoc, por për fat të mirë nuk pati viktima. Me situatën që është krijuar në Lazarat nuk dihet nëse policia do të guxojë të shkatërrojë qindra parcela ku hashashi hollandez është harlisur si asnjëherë tjetër.